Parku i Butrindë është mbushur me mushkonja, insekte të tjera, duke u kthyer në rrezik dhe bezdi për vizitorët e turistuar që vizitojnë atë. Prej më shumë se 2 dekadash, ky park nuk ishte disinfektuar asnjëherë, ndaj Ministria e Shëndetësisë ka organizuar një aksion për disinfektimin e të gjithë sipërfaqes së parkut. Sipas burime, rreth 24 vite me radhë nuk është shqetësuar askush për praninë e shtuar të mushkonja tepër të bezdishme për vizitorët. Është zgjedhur për të nisur aksioni disinfektim pikërisht nga Parku Kombëtar i Butrindit, i vlerësuar si një nga pikat më të vizituara në vendin tonë, nga të huaj dhe vendas, jo vetëm gjatë sezonit turistik, por dhe gjatë gjithë vitit. Ka qenë vetë zëns Ministri e Shëndetësisë Milva Ekonomi, si dhe drejtues vendor të Saran Seksamil, ata që kanë ndjekur nga hafër aksion për disinfektim në zonës arkeologjike me sipërfaqe rreth 20 hektar nga mushkonjat, ndërkohë që gjithë sipërfaqja e mbrojtur e parkut ka një hapësirë prej 86 kilometër katror. Aksioni nisur dje do të vijojë për 5 vite me radhë në mënyrë që të ulë në minimumin ritmin e shumimit të këtij insekti shqetësues, është shprehur zëns Ministria Milva Ekonomi. Ndërsa unë doja të shtoja që në fakt është një ditë e veçantë, është një lloj gëzimi që filloi ky projekt, i cili mori disa kohë për t'u hartuar dhe për të ardhur deri këtu. Mori gjithashtu disa kohë për të menduar se nga do dilte buxheti për të kryer këtë investim, dhe mori dhe kohë për të menduar që ne duhet të përdorim teknologji të cilat janë bashkohore, që nuk dëmtojnë mjedisin, po gjithashtu marrin përsipër dhe zbatojnë disa rregullorë të Bashkimit Evropian që lidhen me biocidet dhe me diversitetin. Fakti që ne jemi sot këtu është përpjekje shumë e madhe që ka bërë Instituti i Shëndetit Publik së bashku me pushtetin vendor për të ardhur në këtë ditë mbas 24 vitesh dhe të kryejnë këtë proces. Procesi lidhet kryesisht me zonat e pambrojtura të ligatinave në Shqipëri, dhe dizinsektimi është një proces që ka të bëjë me mbrojtjen e shëndetit të popullatës dhe ka të bëjë gjithashtu edhe me dëshirën që kemi për të dhënë më shumë kontribut në turizmin në vend. Ndërkohë procesi që po ndodh është një proces komplet i ri, është bashkohor dhe është rezultat i përpjekjeve kërkimore dhe të specialistëve të shëndetit publik që arritën deri këtu. Do jetë një proces që do vazhdoj për më shumë se sa 5 vjet, sepse kështu është plani i kërkimit dhe i zbatimit, dhe ndërkohë mënyra se të diafrohesh mushkonjës do jetë një mënyrë e hartuar, e segmentizuar për zona të ndryshme të vendit, dhe teknologjitë dhe teknika do të jenë të ndryshme. Unë falenderoj shumë përpjekjen e madhe të Institutit të Shëndetit Publik, përpjekjen e madhe të pushtetit vendor për të arritur deri këtu, por kam përshtypjen që këto zotime duhet shkojnë çik më tej dhe pushteti vendor duhet marri mbas kësaj eksperiencë në dorë edhe më shumë kryerje veprimesh dhe sidomos monitorim. Ju faleminderit. Për këtë nisëm që po bëjmë sot dhe duke filluar këndej nga Butrinti për disinsektimin e mushkonjave, është një investim që ka vite që nuk e shohim ne në Saran, ka me mbi 20 vjet që s'është bërë ky insektim. Unë e vlerësoj si ndër investimet më të rëndësishme që bëhen në zonat e turizmit, dhe kryesisht në zonën e Sarandës, është ndër më të rëndësishmet sepse boll është betonizuar bregdeti jonë, po duhet me investimet të tila ambientaliste që pushusit e shumët që frekuentojnë Sarandën gjatë sezonit veror, ta ndjen nga afër këtë investim që po krijon qeveria shqiptare. Unë në emër të pushtetit vendor të Sarandës angazhojmë që bashkarisht pushteti lokal, bashkëpunim me pushteti qendror, të kemi nisma të tilla dhe të vazhdojmë punën e filluar, nëse një fillim pa vazhdimësi do ktheshim prapë te gjëja më pashme. Sa me vazhdimësinë përshën, ne do arrim që të kemi më shumë pushues vendas të huaj. Edhe njërë faleminderit. Faleminderit. Kreu i bashkisë Saran Stefan Qiba e ka vlerësuar këtë nisëm të qeverisë shqiptare që si pas ti ndikon drejt për së drejti në shëndetin e komunitetit dhe duke ndikuar gjithashtu dhe në shtimin e numrit të vizitorve në këtë park arkeologjik të e për të kërkuar për të vizituar nga vizitor të huaj dhe vendas. Disinfektimi nisi fillimisht nga sipërfaqja e jashtë parkut. Spërkatja do të prek zonat më të ndjeshme nga ky faktor brenda parkut, dy bre të cilat ndodhen pranë teatrit antik. Pjesë e disinfektimit është trajnimi në disinfektues, ligatinave, kanaleve, zona të përmbytura dhe atyre urbane. Aplikimi do të kryhet nga toka dhe nga ajri çdo 2 javë për një periudhë 6 mujore deri në një periudhë 5 vjeçare.